për Rogertin. Brikena nuk e di se çam ka thënë Rogerti, mos paragjiko pa. Ti Brikena pretendon që ti ke durim këtu brenda? Ha? Je banorë që ke durim dhe s'ke kalu asnjëherë në limita? Bëja pyetjen Monikës dhe ta kthem përgjigje. Brikena aty, po ne po bëjmë diskutim se thonë. Okej, ma shpjegoj pak mirë, mos ta shpjegoj. Jam më mira, jam më keq, jam më dashura, jam më pa dashura. Se prandaj po luaj se ti nuk pëlqen të dëgjosh. Po, pyetja ime normal që do jetë po. Tani më lejo ka bëj një pyetje tjetër, se prandaj është problemi se ti nuk di çfarë të dëgjosh. Është shumë okay ti është gabim Brikena se jemi njerëz me emocione, shëndet fjalë vërtet. Normal. Tani ma shpjegoj pak, mollzat që ka një gjë që unë kam e keq interpretuar, sepse unë e keq interpretova se kam dëgjuar në Brikenën ty komentu vajzave, mollzat, protezat, botoksi, më the thash. Ti e ke thënë për mollzat. Çfarë do thot? Unë me ty e talli, me bet 500. Ma shpjegoj pak. Se në opinionin tim unë mendoj që Brikena përballë një personi që si ka lënë llaf pa i thënë, që është shumë gabim në këtë rast e disa. Unë si kam dëgju, po nëse do isha dëgju, do isha kap. Sikundër i thash dje, tha Mateon ka thënë ti ke qenë me gjithë Elbasanit, thash nuk e kam dëgju Mateon, po ta kisha dëgju, do shkoja dhe do ja kisha thënë. A ja thash kështu? Unë po ta kisha dëgju Edison, do isha thënë Edisa, hajde këtu, po me Brikenën nuk të shkon sepse Brikena është 1 2 3 4. Po Brikena përballë një personi kaq negativ, pse i thot unë me ty e tall me bet 500? Atëherë këtë gjë që ti s'ke durim, gjë që ti shkon një pikë që të prekë nervat deri karakteri. Po jo pra, këtë gjë që ja kam thënë, ja shpjegoj që ja kam thënë. Po ne jetojmë në një shtëpi o Brikena. Ti nuk jeton atë në një dhomë, ne jetojmë në një shtëpi. Din që është një kohë. Unë kur të dëgjoj që ti e mend aty për durim, Chelsea fitore, është durimi dhe dëgjoj ty që përballë njeriu negativ, ti thua, unë edhe që ta them unë ty, ç'a më të bën ty? Jo me se ne me këngën ne kemi ardhur në Big Brother, me kemi dëgjuar ta shpjegoj, ti ja shpjegoj asaj. Kështu që në rregull jemi. Është një gjë që ti justifikosh veten tatë ajo. Unë ti shpjegoj. Është një gjë të japësh mend dikujt tjetër